Kanga tom brumi en not silat. El shoy veten te shambet. El a tu te derget. Dei them, përse duhet luftoj vazhdimisht? Përse për mua s'pas ka kur një gjë që të zgjidhet leht? Shpesh ndihem e lodhur si qëni e fort. E lodhur si qëni vetëm. E lodhur si qëni ajo që reziston gjithmonë. Djej nevojën e një përqafimi, të një përkëdhelje, për dikujt që prestë më thot, do jem unë për ty, me ty. Dua të lëshohem, të ndaloj së menduari. Nuk dua që vazhdimisht jem e preokupuar se me jetën u dash ka grushtuar. Ti e fort, më thonë, por nuk e din që brënda me e qëndronë një vazo kristali. Nuk din se sa tronditje fshe në në koracën time. Unë klith në eshtje, thërmohem pa bërzë, jam e lodhur duke dalë ball vetes. Ka raste që zdua t'jem e fort, dua vetëm t'jem e dëshiruar, e mbrojtur, e kuptuar. Do doja dikë që të më dhuronte një yll, një copë qiell, një hark ylberi. Do të doja dikë që të më dhuronte një buziqeshje, një puthje, një përkëdhelje, pak butësi, një lule dielli, dhe pak dashuri.